Alpeve shqiptare, atje ku ret prekin majat dhe gurën bajnë kujtime shekujsh, lindin legjenda që nuk shkruen në libra, por në shpirtin e njerëzve. Legjenda e bjeshve është një rrëfim për nderin, besën dhe sakrificën. Është zëri i maleve që flet përmes shpirtrave. 5 fate të lidhura nga toka, nga gjaku dhe nga një betim që nuk thyhet. Në këto bjesh ku era sjell jehon në lahutës dhe hapat peshojnë si fjalët, çdo vendim ka peshën e historisë. Personazhet nuk përballen vetëm me njëri tjetrin, por me vetveten, me frikën, me dashurinë dhe me detyrën. Kjo dramë nuk është thjesht një tregim. Është thirrje për të kujtuar se rrënjët tona janë më të forta se stuhit, dhe se nderi jeton më gjatë se koha. Mirë se vini në botën e bjeshve, atje ku legjenda bëhet jetë.
Arë si drite e diellit në këto troje. O Halilcura je mëre! O hajdri burru mëre! Hej, lumja nana për këtë dritë. Hajde mëre qojtë nusja. I gëzosh qërapet. O dash cura, futu në valle bashkë prej nartë të Marko Krajlit, se kur dit ma të mirë këtë troje nuk kanë pas. Dale tu polin. Probatimi nuk me erdhi, a i ma dha fjallin se gjalla dekam për të ardhur në dasem. Sa fort më është futur në zemër. Ishte 13 dhe i dashtun, e si tha, në qofsha gjallë, në dasmen tanë jam në kullën e dashturës. Pra i nuk ardhë, u kam dasmen tu, e a i fartrimi i dekun. Më falni burra, e po ta shumë të vështim ja ndalu vallen, por një mik që më fështejet e ku bëndzirja babin prej burgu, e u bon probatima, sot është i vdekun. Qka? Po bab, ma dha fjallin se në qofti gjallë, në dasmen kishte me orë sot, pra i nuk ardhë. Unë kam dasmen tu, e a i fartrimi i di. Si dje të trem, dashta ka ikur në ndonjë rrugë të largët. Shqiptari kur je fjallën je fjallin, a i nuk është me të gjallët. Halil, hajde o birë se po të rednusja, ka një mane për probatimit tëmë. Në ditën kur duhet të kurëzoj dashuria, thirrja e detyrës e shkëput Halilin nga dasma, sofra dhe nusja, sepse për malsorin, nderi dhe adheu janë mbi gjithçka. Se kishte emrin ai burri? Nuk e pyeta. A të thanë ndonjë gjë tjetër? Jo, vetëm kaq. A vetëm ishte? Po, vetëm ishte. E majnon, qka ka ndodh? Pas ka qu fjolla i gjarpni. Kush? Marko Krajli. Qka thot? Fal me shnet të Halil Curs, babën tanë e liroj për bugjeve të mija. Po halli si po ja bën babës gruas tanë që të kam gjithë lugjet verdha të ahueshin vjeqarë. E Marko Krajli bre, nuk vraj këthel t'in troje tona kur besa sa t'jen shqiptarët. Qka dhe me ba, mërbir? Atë që e bën qdo malsur. Halil, ti ke dasëm. Po non, për para nderit asgjë nuk marrë parasysh. Qka dhe me thonë? Duhet me thonë që nuk e meritoj dasmën as nuse kur baba i saj ndodhet në duart e Marko Krajlit. Dasmën u dashka me e bon lugjet e verdha me gosit Krajlin me barot. Po ti ke dasëm, nusen. Po non, e ajo nuse të rëmëresh nuk u dashka me pas një burë të korritun. Dasma edhe fret,
Po kuria nuk lahet as me lumë gjako. Ti duhet me më kuptu më i non. Po birë, të kupton nana ty, po zemra nuk e di sepse nuk do me t'lanë me ik. Zemra e nanës është gjithmonë e dhimbshme, por edhe e fort kur duhet. Po ti për që thonë babës tanë? Jo non, baba je të ri me dasmorët. Marko Krajli ka punë me mua. Po ti mos unis vetëm bre Halil? Po pse më i non, a ka që pak besim keton? A nuk e thonë vetë se ke rrit një djallë trim? Po mor, po. E pra trimnia në këtë rastin jetoj non. Shokët e misht i ka thirë baba për dasmen teme. Ti mos i luej, unë po nisem non edhe mos u bëj me rak. Ka marrë shpejt. Shko të krushit non, edhe kesh, mos revronet. Iko, o zot, e si e lash? Marko Krajli. Nuk e di, po kryemën sot në këdasëm vret kopshëm. E si tha, me qesh. Po a mundem? Jo, diçka ka kjo zemër sot. Ko nuk po përplaset kaq fuqishëm gjak si kur don me e qa për gjys. Lugjet e verdha, das me djalit. Jo bre, nuk më ka dënu kaq ran fati me ma marrë dritën e syve, atëherë kur pres me pa dritën e diellit. O plaçë moj zemër, unë bësh për jetë moj gojë që flete me ndonë kaq kopshëm. Marko Krajli, morti. Dash, djali bre, lugjet e verdha. Dash, djali bre, lugjet e verdha. Qa? Ku është djali? Krajli, figura e pushtetit dhe sfidës. Hija që kërkon të nënshtroj, por që përballen me qëndresin një burri të lidhur me tokën e vetë. Nga tupanat e dastmës, tek dy luftimet e përgjakshme, bie heshtja e kopshme e bjeshkëve. Kështu nisi udhëtimi mes dashurisë, sakrificës dhe përjetësimit të emrit. Sepse në këtë malje, trupi mund të bjerë, por legjenda ngrihet. Shumë pa bes pas shëvralin, dhe të fishin, vetën në trëm e keme e pagu. Moj moron, das me në shpe, e gjallit tokën e zeze mojë nusësa. Ama në të o nisën vjeq, shtridi e këmbi vërë gjallit e lej bilbilat me pushuë. Shqiponja e malit, sardve shtu flutërim, u loe pushon bi vërë gjallit e mos i le korvat me prish. Dorën tua e bish, gjallin ja pa qalan, emrë ti kur mos të arrojt. Po i gëzojmë dasmë zjallit, e ranë besa, pesh e ranë fërt. Marko Krajli mike si lepujt, se me këtë dur shpirtin si qeni ta kësha nëzirë. Me cilin po flet? Vet me veti. Fol dash, ku është djali? Miko, baba e nusës nuk livet let me Marko Krajlin, ajo shëndosh e mirë në kullën e vetë. Të pyta për djalin dash? Krajli ka mashtruar. Mos. Shkova në lugjet verva, të e parë se si luftojnë trimat. Fol dash, ku është djali? Lugjet verva, në njën e aut nisën vjersh, në 9 plak në gjaks, e mbyllë e shitë në kratë e mi. Hej, kuku nana e pa djali. Legjenda nuk mbaron me rënjën e Halilit. Ajo vazhdon në zemër e një nëne, Ajkunës, dhembja e së cilës nuk është vetëm lot, por zjarë që vlon në shpirt. Një nënë që nuk qanë për dopsi, po për drejtësi. Një zemër që kërkon hak, sepse gjaku i të birit nuk tretet në tokë pa lënë gjurmë. Dhe vazhdon të nusja re, e cila hoqi veshin në sëris dhe veshi robat e Halilit. Ajo nuk mbetet thjesht një eve, ajo bë djali i shtëpis, djali i dashit të Ajkunës. Bët forca që mba në gjakun dezur, emrin gjallë dhe besin të pathyer. Kështu tregon se guximi nuk një gjeni në malsi.
Halil. Apo të pëlqen ju se Halil Cura? Tash nuk po flet, në Krajlin nuk ka burr mi tokë që matet. Edhe këto male dridhen për para meje. Edhe nanat ja veshën me të zeza. E tash, edhe ty vorrin për ta zbëlloj. E për ta marrë kryet e për ta qojnë në sarajet e mija. Ja he Gjarpen, ja! A është rrike keqe, ku mua të fojt? Po jam lonë, more. Më vrave. Gjarpen, korpa të nxeshën syt. Halil, birë, të nën dhe e nana gjallë mbi dhe. O bjeshtar, sa her këtu të kaloni, ka ndalin në qofshë të i këndue. Ndalin e fyllin qofshë të i ra, se këtu kam Halilin. Gjallëri e më përmalohet. Zanat malit, ndor ju apo qalan, vetëm Halilin mos maleni. Ashtë i ri e po mërzitet. Ju o bjeshtë ne muna u thafshi, kurt e malit u rënofshi. Ju jam marrë djallin nëns e minzër të sytë e balit. Non. Nuse, hau, kështë në gosti e në këto, kina dasëm mërë. Dasëm? Po, dasëm ka sot nana. Dasëm në gjallit që u rënë lupë si trimat. Mos brenon, qarë dasme. Nuse. Shyshe thuj, jo nuse. Shyshe me këndun rëmë sot. Rregoj stone këtë fjallë. O moj non, unë për jetën e Halilit jepsha jetën teme. E tash, a i qeni të bunë ma pra. Ku është a i Gjarpen? A që poshtë, gast për korbat. Kush e vrau? Zemra e nëns. Ti? Po, unë. Oh non, të lumë të dora. O dashcura, mbahu bre burë se ran kjo vdekje që besa. E ran për këtë malqin, besa. Ju faleminderit të burra. Të kana shokt e meqt o birë. Të karë nusja. Hej e mjera unë si molla e kuqën rem. Halal gjini që të kam dhanë o birë. E mbajt e fjallën, trimi nëns, i mirë i nëns. Non, me bangati teshat e Halilit e pushkën e ti. Se tash e për gjithmon, on jam djalli të i dashcurës. O bi, ja non, jam djalli tash e mbrapa. E me gishtin kam se faqin shtetë për pushk, kam për ta dhënë jetën edhe unë. Në qofë nevoja bashkë si Halili, me 9 plagë në gjak. He ku je moj burnesh, ti e gjallë trim besa. Djalli nëns. Vjerë tash të rëngaj dorën Halil Cura, se paj këtë besë gjaku i shqiptarit, a gjak shqiptari e kur uj nuk bëhet. Asat, asmat, askur për jetje. Këtë leta di mirë krallat e mreta.